më shumë në hije ose përmes të tjerëve, me pushime të gjata thyrë nga ndonjë aktivitet publik. Kështu mund ta quajmë opozitarizmin e Lulzim Bashës në 365 ditën që lan pas. Në të njëjtë frymë ishte edhe aktiviteti i Partisë Demokratike Zyrtare, ku herëherë të qenurit në opozit ishte vetëm kostumi që i dallonte. Jo vetëm në hije, por krejtësisht inexistent. E vetme e gjë që Partia Demokratike Legale ka bërë ka qenë fitimi kohës. Zoti Basha gjithmonë ka zgjedhur personazhin e hijes për të realizuar objektivat e tij. Ky është problemi. Unë si kam parë fare duke bërë opozitë, nuk i kam parë fare duke funksionuar si një grup, qoftë edhe një grup i vogël parlamentar. Aq më pak i kam parë si opozit, për shkak se ata në përgjithësi nuk artikulojnë si opozit, artikulojnë her pas herë, artikulojnë nga pozicione neutrale, zënë një pozicion neutral dhe përpiqen të artikulojnë përmes këtij pozicioni, por kur je në opozit dhe ke përballë një qeverisje të kësaj natyre siç është qeverisja e Tiranës, është shumë vështirë të, domethënë jam shumë i sigurt që njerëzit nuk të kuptojnë kur je neutral. Me premtimin e një politike ndryshe, pa sherrje, pa debate shterp, Partia Demokratike Zyrtare në vitin 2023 zgjodhi që të merre më shumë me veten dhe me pjesën tjetër të opozitës se me qeverinë. Fillimi i vitit e gjeti Partinë Demokratike të përçarë në dyert të gjykatave me sherrësi publike ashtu edhe të fsheta në mbledhjet e brendshme. Lulzim Basha, që kishte deleguar Enkeleda Libejen si kryetar, shfaqej her pas here në parlament dhe premtonte betejë. Por në betejën e parë që përball u shmang. Bashë do punë fushat 14 maj. A do jeni aty në të gjithë? Sigurisht që po. Në të zonë. Me gjithë Shqipërinë. Faleminderit. Faleminderit. Zgjedhjet e 14 majit erdhën shumë shpejt, por Partia Demokratike Zyrtare zhvilloi pak ose as pak fushat. Pasi më shumë u mor me hallet e veta sesa ato të qytetarëve. Kjo përcaktoi edhe fatin e saj në zgjedhje, pasi arriti rezultatin më të dobët historik. Jo vetëm jam, por ndihem drejtuesi i Partisë Demokratike. Analisti Sami Neza është i mendimit se votat drejt Partisë Demokratike Zyrtare në 14 maj nuk shkuan për shkak të Bashës apo të njerëzve që aktivizuan në fushat. Kushdo që mund të ndërtojë një histori të natyrës së votave që janë hedhur për parti të ndryshme politike në situata të ndryshme apo edhe në situata të ngjashme si ato me Partinë Demokratike, e kupton fare mirë se nuk janë votat të cilat janë mbledhur nga profili i zotit Basha ose nga profili i grupit që e rrethon atë. Janë votat të cilat kanë shkuar ndër të tjera ndoshta një 2%, sa ato diku të 5%, 6% bëjnë, ndoshta një 2% ka shkuar për Zotin Basha, kurse pjesa tjetër është për arsye të cilat nuk lidhen me Zotin Basha drejt për drejt. Unë mendoj që ka qenë një dështim shumë i madh i tyre. Dështim i madh për retorikën që përdorën, dështim i madh për atë pjesë nderi e cila priste nga kjo lloj Parti Demokratike të tregonte një formë tjetër. Dhe mbi të gjitha, ai sensi për të tërhequr pjesën gri te Partia Demokratike që është pjesa racionale. Këta jo vetëm nuk e tërhoqën, po arritën të krijonin një hapësirë më të madhe, një hon më të madh. Nën kryetare e kësaj force politike, Oriola Pampuri, në një intervistë për A2CNN për të analizuar vitin politik të Partisë Demokratike, pranon se zgjedhjet nuk ishin pika atyre më fort, por kjo ishte pasojë një shkaku. Sigurisht që ka patur beteja të cilat nuk kanë pasur rezultate të mira, kanë qenë zgjedhjet e 14 majit, të cilat për të dalë në zgjedhje me apo pa kandidat që atëherë nisi debati i brendshëm, më pas rezultati që ishte katastrofik e të tjera me radhë. Pra, sigurisht ka patur problematikat e veta ky vit në Partinë Demokratike, por që u finalizua me strukturimin e plot të gjithë partisë. Humbja zgjedhjeve u konsiderua katastrofë, por kur të gjithë prisnin tërmet brenda Partisë Demokratike, ky rezultat solli vetëm një pasojë, dorëheqjen e Ali Bejt, nën kryetar të komanduar si drejtues i saj. Në shenjë reflektimi dhe përgjegjshmërie, kam vendosur të largohem nga drejtimi i partisë, dhe po ashtu nga pozicioni drejtues në grupin parlamentar. Partia duhet të riorganizohet në mënyrë kapilare, në bazë të parimeve demokratike, siç e kam theksuar në fakt vazhdimisht gjatë fushatës elektorale. Analiza e humbjes mungoi, por andikoi dhe mungesa e Bashës në fushat në rezultatin më të dobët historik?
Sa i përket daljes mbushat, mendoj që nuk ndikoj kjo. Zgjedhjet e 14 majit duhet ta shikojmë nga dy këndvështrime. E para, fakti që pati këtë përçarjen edhe mes grupit ton që ishte brenda i Partisë Demokratike, jo i rithemelimit, dhe e dyta ishte përçarja e Partisë Demokratike në dy vite. Pra ishin dy lloje përçarjesh tashmë me të cilat u përball Partia Demokratike në 14 maj. Lurzim Basha ka marrë gjithçka nga Partia Demokratike. Partia Demokratike ka dhënë atij gjithçka. Dhe ai nuk ka kthyer asgjë te Partia Demokratike. Ka marrë një Parti Demokratike në 2013 me mbi 55 deputet dhe sot ka një grup të vogël rreth rrotullti për 10 deputetësh. Këtë ka bërë për 10 vjet rresht Lurzim Basha. Kështu që pritshmëria ndaj performancës së Lurzim Bashës, performancës së tij politike, mendoj se duhet të jetë zero. Basha gjithmonë zgjedh mënyrën më të mirë të aksionit politik që i shkon atij si individ, jo ajo që i shkon partisë. Zoti Basha nuk sakrifikoi asnjë moment të paktën dhe në formë pasive të mbronte, të këshillonte dhe sidomos të shtynte, të nxiste kandidatët e tij.